Po e nis me komentin e fundit me qënë se ishim live me Berishën për para se të vijet ti në studio, protest masive para lajmëroi, revolucion, diçka që Shqipëria dhe populli shqiptar nuk e kanë parë kur. Po pse e parë që e bën këtë? Ai ka vite që po do bëjë revolucion. E di se ka thënë një historian i madh për revolucionin frank? Thuaj. Dëgjoj. Duhet kishte një Ruso që ta hithte si ide. Duhet kishte një Condorcet që ta strukturante, por duhet kishte edhe një Danton që të dinte ta bënte. I ka ky këta. Është vetëm thua. Ku janë Dantoni? Të pak në të ketë Dantoni, këtë Dantoni është. Qa revolucionet të bërë, revolucionet është... Revolucioni është gjë e vështirë, është ideologji që pjek popullin. Nuk është një dëshirë për të ardhur në pushtet me revolucion. Në pushtet vjet me vota sot, zhvjet me revolucion. Ikë me vota dhe i të thë. Më kuptuat? Jo, të kuptova shumë qartë. I ka arsyet populli për të mbështetur Berishën në këtë revolucion? Revolucion për se? Për të rëzuar ramët, sa i revolucionin për atë e do. Do më thëmë partinë socialiste? Po. Po jo ka arme vota në pështet. Zonjë. Ato janë e njini kodin penalio. Më thuaj. Ato janë rëzimi pështetit me dhunë është grush shteti. Kur një arme? Rëzim brënda. Si do të bëjë kë? Ushtrin e ka natua këto. Mhm. Lë NATO të bëshë revolucion. Çfarë pengon që nuk jep një datë Berishën për këtë revolucionin e madh që flet? Gënjeshtra. Gënjeshtra s'ka datë. Ka kalendat greke. Dikur. Po t'i api datë, fillon procesi penal. Okej. Përgatitje për kryengritje. Të ndalëm? Kryengritje është e paligjshme në Shqipëri. Ma shpjegove, kuptova. Bravo.